Pas trujezës së reformës në drejtësi, mbledhur pak ditë më parë nga presidenti Bujar Nishani, konferenca gjyqësore kombëtare ka shprehur mbështetjen e saj të fortë për këtë reformë. Në përfundim të punimeve të sotme, konferenca gjyqësore kombëtare ka dalë me një rezolutë ku theksohet se ajo përkra fuqimisht çdo iniciativë që synon forcimin e pavarësisë së sistemit të drejtësisë, duke kërkuar palëve që të angazhohen seriozisht për realizimin e kësaj reforme. Në këtë linjë shprehur edhe kryetari i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori, i cili tha se duhet forcuar pavarësia në gjyqësor. Për një reformë substanciale, por që sigurisht që duhet të jetë gjithëpërfshirëse dhe sigurisht që ne vetë, si konferencë gjyqësore, si mekanizma esencial të pushtetit të drejtësisë, si operator, si një nga operatorët kryesorë të sistemit të drejtësisë, duhet të kontribuojmë padyshim në këtë drejtim shumë më tepër se sa që kemi kontribuar deri më tani. Ndërsa për ministrin e drejtësisë Nasip Naço, shkolla e magjistraturës mbetet një nga pikat e referimit dhe më të rëndësishme për këtë sistem. Sipas Naços, duhet një tjetër mënyrë vlerësimi për gjyqtarët dhe jo ajo që kanë ndjekur KLD-ja deri më tani. Të gjithë jemi dëshmitar të një klime të përgjithshme mosbesimi ndaj sistemit drejtësisë në tërësi. Në këtë drejtim nuk kanë munguar as kritikat e faktorëve ndërkombëtar të shoqërisë civile apo të opinionit publik, të cilat presin më shumë drejtësi dhe eficiencë nga gjithë aktorët e drejtësisë. Praktikën e deritanishme ka raste të promovimit të vetantarëve të Këshillit Lartë të Drejtësisë përgjatë ushtrimit të mandatit të tyre, siç është rasti i emërimit drejtorit të shkollës së magistraturës apo emërimit të një antarit të Këshillit Lartë të Drejtësisë në Këshillin Drejtues të shkollës së magistraturës. Gjatë punimeve të sotme është zgjedhur gjyqtari Artan Gjermeni si përfaqësues i bordit të drejtësisë në shkollën e magistraturës. Gjermeni garoi përballë tre kolegëve të tij, si Sandër Simoni, Gentian Hamitaj, si edhe gjyqtares Albana Boksi.